Shoh impact kampet politike, le themi votuesit e PD-s, votuesit e PS-s, për të kuptuar pak si do të cilën ata me zgjedhje lokale, mund të jetë interesante për të kuptuar se si e shohin ata, qoftë nëse cilën nga pyetjet, jo prit një sekondë regjia, se do t'ju orientoj unë cilët nga slajdet, të fillojmë t'i marim edhe t'i analizojmë pak. Fillojmë me slajdin numër 10, që shohim pikërisht votuesit e PS-s dhe të PD-s, por mundësin që ata të ndajnë votën. Dhe kjo është vetëm për marsin. Ndryshe të votojnë për kryetar, kjo është vetëm për marsin. Këto janë të dhënat e reja, nuk i krahasojmë, le të themi, me të shkurtit, pavarësisht se këtu janë analizuar të gjithë ata që janë pyetur në mars dhe janë shumë të qarta. Blendi, më ndihmo pak. Çfarë mund të kuptojmë ne nga kampet politike, le të themi nga votuesit e PD-s dhe votuesit e PS-s? Kush ka mundësi më shumë? Janë më shumë socialistët, ata janë që janë në unison me njëri tjetrin. Domethënë socialistët e kanë më të pamundur që ta ndajnë votën. Domethënë kjo është dhënë si skenar. Janë në përqindje më të lartë. Po, shiko. Kjo është dhënë si skenar potencial. Edhe është pyetja që ja u çon ndërmend qytetarëve këtë lloj mundësie. Më kupton, është ndërtuar pyetja dhe qytetarët përballen me këtë lloj mundësie. Nuk është se skenari i tyre ndërkohë dhe një plan, një strategji dhe ata do të sillen domosdoshmërisht. Do të jenë shofruar si e tillë. Dhe ideja është e tillë që në fund fare ne perceptojmë që duam të jemi të lirë, kemi mundësi të mendojmë, të lëvizim, të zgjedhim. Fakti ka dy vota, ka mundësi të kënaqim dy preferenca. Normal është që në pjesën më të madhe të rasteve vota është simetrike. Pra, vota për kryetarin në një farë mënyrë bashkëshoqërohet me votën për subjektin politik që mbështet kryetarin. Sigurisht që mund të ketë diferenca, por diferencat kryesisht janë të vogla. Kjo ndodh në kushtet normale për një subjekt që hyn normal në sjellje. Ajo që është interesante te opozita kësaj radhe është për arsye sepse kemi mesazhe mikse, në sensin që kemi zotin Kolliçi që është kandidat për koalicionin për aleancën bashkëfitojmë, që është koalicioni bashkë me koalicioni Partinë e Lirisë. Okej, pjesa PD-s drejtuar nga zoti Berisha bashkë me zotin Meta, dhe këtu mund të jetë një lloj hapësire midis preferencës që mund të kenë për zotin Kolliçi, po çështja pastaj mund të jetë problem çështja e koalicionit nga ana tjetër. Ose gjithë influenca që mund të ketë një votues demokrat nga të gjithë këta faktor. Partia, aleanca, ndërkohë që ka ndërkohë që ka në fletën e votimit siglën e partisë që ndoshta një pjesë e qytetarëve që kanë votuar PD kanë votuar mbi 15 herë, 20 herë në jetën e tyre dhe e ka aty prezente. Që është PD-ja Ali Beajt. Eksakt. Edhe që ka kandidatin e saj, ka një logjikë që duhet parë në muajin prill, të njëjtat pyetje si zhvillohet kjo dinamik, kryesisht për të pasur vëmendjen tek opozita, për arsye sepse aty ekziston dinamika. Dhe e njëjta logjikë është me zotin Beko, që del si kandidati i partisë le të themi demokratike, zyrtare, po. Dhe ka dhe subjektin gjithashtu. Domethënë çështja është që ne duhet unë kam përshtyen që do kemi një vëmendje shumë të veçantë tek votuesi opozitar potencial. Mos harrojmë që është si potencial është në nivelet e 45-46% që të paktën me votën e 2021-shit, pra votë që ka qenë qartë e rreshtuar kundër qeverisë, dhe votuesit janë aty. Çështja është që se si do sillen dhe si do shpërndajnë votën e tyre ndërmjet kandidatëve që ka prodhuar opozita, se nuk janë vetëm këta dy, por ka edhe të tjerë kandidat prapë që vinë me logjikë opozitare dhe subjektit, kë konsiderojnë ata subjektin e tyre, kjo dinamika e brendshme brenda e votuesit potencial të opozitës, unë kam përshtypjen që ne do ta ndjekim me kujdes, për arsye se do ndikojë deri në fund, si për sa i përket rezultatit final, si për sa i përket pjesëmarrjes, edhe gjithë këtyre efekteve anësore që krijojnë edhe tek majoranca.